Pak Skoci në Shkodër është ekspozita që hapi për herë të parë me Gjit Luzha, një shqiptar i Kosovës që prej 30 vitesh emigroi në Skoci, ku jeton dhe punon aktualisht. Në 10 vitet e fundit, Luzha i është përkushtuar pasionit të tij të hershëm, pikturës, duke sjell këtë ekspozit në Galeri Oda në qytetin e Shkodrës. Artin e kam filluar para 10 viteve. Kështu që zgjodha Shkodrën, qytetin e artit dhe të kulturës, ku më mirë. Dhe me ngjyrat e punën time, desha pak ta njoh edhe në Shkodër. Një pikturë që është nga Skocia, dhe tot Flower of Scotland, Lulja Skoceze, që është edhe himni Skocez, me që edhe jetoj që 33 vite në Skoci. Me që e kam pas pasion si fëmi, nuk kam arrit do të bëj shkaku e kushteve ekonomike që kishim në familjen tonë, dhe u detyrova të emigrohem. Filova të bëj vizatime dhe më qetësonte, dhe kjo ishte ajo që tani erdhi pas 10 viteve kjo puna ime me ngjyrat e shpirtit dhe zemrës dashurisë për artin. Drejtuesi e Galeri Oda, Rëzafa Shpuza, tregon se autori i ekspozitës ka sjellë energjitë e ngjyrat e Skocisë në qytetin e Shkodrës. Për shumë vjet ka punu, ka marrë njësit e ati populli, ka marrë kulturën e ati populli, ka marrë detajet ma të brishtat ati popullit, edhe vjen në Shkodër për me hapë një ekspozitë. Nuk di në herë anë kështë shku me anje se mund kena një piktër që vjen njësi skoceze në Shkodër. E këtë e ban Oda, është një galeri krete vogël, një galeri që është ba shumë e kanëshme për ardashtit, edhe me gjithje ka vizitu. Disa herë për ekspozitat në ryshme dhe sante vjen me ekspozitë një vetë. Janë piktura që kanë energji shumë, kanë larmi, ngjyrash, kanë emocione, kanë ata detajet i vogla skoceze. Piktori me Gjet Luzha synon që pasionin e tij për pikturën ta vijojë edhe në të ardhmen me hapjen e ekspozitave të tjera, teksa në vëmendjen e tij janë arti, ngjyrat e ndezura dhe energjia që e karakterizon, bashkë me dashurinë për Kosovën dhe Shqipërinë.